Dëgjoni, Mubarek të dashur. Unë e ko morë në cilësin e kandidatit për kryetar komune. E, s'ka më ndëmi e ndimë, ha? Oj, zja! O, sobër! Sobër! Oj, Vodina, nuk i ka punë të mirë, iq. S'ka më ba, s'ka më ba që ka lëbë. Që shtë e ka jeta, kur më bërë rahat. Jeta, jeta gjarra! Në pak, me nga lirë më to. Prap jeta, këna jetë tjetër nga anësës për një. Të natë respekt që e ka po skritori për ty. Ati shkanë malum me lokë që në të ble vëri do arrift. Biaq! Ti shpirti jam një nga pjesa kodrinore maljore. E unë këto veç punën tam jam të e bo. A keni provu me bo rukje? Qërë në që bja u p***një unë? Dëmja! Në falë këshiki, selam ka shpija.